Pas më shumë se dy javësh në qeli, ishë zyrtarja e lartë administratës shtetërore, Alda Klosi, u shmarrë në pyetje nga grupi hetimor, por asnjë e re nuk ka shërbyer për të zbardhur më tej çështjen. Sipas informacioneve, mësohet se Alda Klosi sërisht ka pohuar, se Rosetta Dobi i ka vjedhur asaj vetëm 120.000 euro, duke hedhur poshtë pretendimet e pastrueses, se shuma 400.000 euro që ju gjenden në shtëpi ishin të sajat. Në pyetje është marrë edhe Javier Dobi, djali pastrueses, i cili qëndron deklarimeve të nënës së tij që pretendon se 400.000 eurot ja ka dhënë Klosi për t'i mbajtur në shtëpi. Ai ka thënë se të gjithë aparat i përkasin Alda Klosit dhe se nëna e tij i ka marrë ato me urdhër të saj. Ai ka thënë se teksa mamaja ka marrë parat, se ja kishte kërkuar Alda Klosi, ai e ka pritur poshtë pallatit me makinë. Kjo është hera parë që Alda Klosi pyetet nga oficerët e policisë gjyqësore që prej momentit të arrestimit, pas arrestimit, ajo pati probleme kardiake dhe ushtrua disa ditë në spital. Mediat raportojnë se edhe gjatë marrjes në pyetje Klosi i ka qëndruar versionet fillestar që kur denoncoi vjedhjen e parave në banesë, se parat janë të xhaxhait, ndonse bie në kontradikt me dëshmin që i vëllai ka thënë në fillim se lekët i ka marrë nga një biznesmen ai vetë. Dëshmia Klosit bie në kontradikt të plot me dëshminë e pastrueses, e cila pasi u shmar disa herë në pyetje, ka thënë se të gjitha parat, si shumën për 120.000 euro edhe 400.000 euro që fillimisht mbetën pas zot, i ka marrë në shtëpinë e Klosit, pasi ka qenë kjo e fundit që ja ka dhënë për t'i ruajtur për shkak të konflikteve që ka pasur me ish bashkëshortin. I shefja kabinetit Arben Ahmetajt akuzohet për veprat penale, refuzim për deklarim, mos deklarim dhe fshehje të pasurisë, pastrimi produkteve të veprës penale ose të veprimtarisë kriminale dhe deklarata të rreme përpara oficerit të policisë gjyqësore. Gjykata vendosi ta lënë në masën arrest në burg Alda Klosin deri në përfundim të hetimeve. Ndërkohë, mbrojtja e Klosit i është drejtuar gjykatës së apelit për të ndryshuar masën e sigurisë, pasi ka qëndruar disa ditë në qësu të për shkak të problemeve shëndetësore, është transferuar për në paraburgimin 325 në kryeqytet, ku do të qëndroj deri në përfundim të hetimeve në rast se apeli nuk do të vendos që t'i zbusë masën e sigurisë.